Kandidati e Partisë Demokratike në Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, shpalosi programin në lagjën 8 të qytetit. Duma tha se do të ruhen veprat arkeologjike në qytet dhe se ka një plan për shpëtimin dhe rivitalizimin e tyre. Ajo u shpreh se duhet të shpëtojmë qytetin e të nxjerrim në pah historinë antike. Do ruajmë pasurinë tonë të përbashkët dhe do tregojmë që pasuria e përbashkët është detyrim ndaj brezit tjetër, ashtu siç ne duhet jemi mirënjohës për atë që ato paraardhësit e këtij qyteti dhe historisë tonë po na e linin si pasuri, është njësoj sikur na vjedhin pronët, na vjedhin historinë, na përçudnojnë qytetarinë dhe mjaft më duhet stopojmë këtë masakër arkeologjike që në fakt duhet kishte qenë pasaporta e turizmit Durrësit. Janë 18 vepra tilla dhe gjete tilla arkeologjike që po na presin. Po na presin ne të shpëtojmë qytetin dhe të nxjerrim pa historinë antike këtij qyteti. Një zonjë tu po qanë, një duar të rokit dhe përtojnë. Asë njëri mos mërzitet fare, do të shpëtojmë, do të pastrojmë, do të regulojmë, do të ndryqojmë, asë mos mërzitet fare. Kandidatja djathë tha më tej se ulja e taksave do të shliroj biznesin nga bara e rëndë, si dhe do të hapë 15.000 vende pune. Kjo bashki mundësit i ka pasur dhe i ka të panumërta, por sot shfaqet me 3 pikë nën mesatarën e Republikës, një bashki e varfër. Së paku 50% e taksa paguzve janë biznesi vogël, dhe ky biznesi vogël sot paguan 2 fishi i Tiranës. Një dyqani vogël në Durrës paguan 1.900.000 lek, një dyqani vogël në Tiranë paguan 800.000 lek në fund vitit. Do të ulim taksat me 30% për të gjitha bizneset i vogël, i mesëm, i madhë. Do të ulim nga 24 taksa dhe tarifa që paguhen sot në bashkinë e Durrësit, do të jenë vetëm 11 tila. Deri në fund mandatit, në bashkinë e Durrësit, do të kemi 15.000 vende pune të shtuara dhe unë kam thënë, çdo familje durrësake do të ketë së paku një të punësuar. Ajo gjithashtu shtoi se do të zgjidhet përfundimisht problemi i ujit të pishëm dhe kanalizimeve në qytet. Problem madhor uji i pishëm, në 6 muajt e parë, 3 herë furnizim me ujë në gjithë bashkinë e madhe Durrësit dhe në një vit e 8 muajt, mbyllje totale e kanaleve, e ujrat zezave, e përmbytjeve, porti peshkimit, markata e peshkut. Do jetë një nga veprat që do investojmë, do të çojmë bashkinë e Durrësit në një etapë tjetër, pa varfri dhe me dignitet. Inshallah të ulim të zemër, fitosh në këtë busjeshja.